Ne na krijon disa favore shumë të mëdha, do të thonë na bën që maunet mos të presin fare në kufi, të vinë më një herë në ambientet tona, dhe në këtë rast kjo krijon favore shumë mëdha për produkte që janë sidomos produkte ushqimore, sepse i binte që ato duhet të rinin në kufi, të vinin në dogan Tiranës, do të gjithë kjo procedurë sot eliminohet. Ka një rëndësi shumë të madhe për eksportet, sepse ne bëjmë edhe eksporte, ne eksportojmë sidomos në Kosovë, kështu që bie që në çfarëdo llojore që ne kemi gati kontenierët për të nisur për Kosovë, ne mbyllim maunën këtu dhe nisemi direkt, nuk ndalojmë fare as në kufi, as në nën, dhe shkojmë direkt në Kosovë, kështu që kjo është një favor tjetër. Dhe përveç kësaj që kemi facilitet, shpejtësi në kryerjen e operacioneve, ne kemi edhe një përfitim monetar normal, sepse gjitha këto maune në kohën që këto rinin në për porte, në për dogana, të gjithë shoferët pagueshin me kontrastali, me pagesa të ndryshme, dhe kështu që kjo na ngarkonte me kosto të jashtëzakonshme. Përveç asaj, jo vetëm këtë, por ndërkohë dhe disa kosto operacionale që ne kemi, ne këto i eliminojmë plotësisht dhe me llogaritë që kemi bërë ne të pak, ne si kompani nuk e di të tjerët. Domethënë ne arrim që të kursejmë gati 4-5 mijë euro në muaj, që domethënë është një kursim për kompaninë shumë i rëndësishëm, që shkon gati në 50.000-60.000 euro në vit. Mbi të gjitha, rrit transparencën, ul burokracinë, sepse eliminon kontaktin fizik mes biznesit dhe punonjësve të doganës, duke e bërë procesin elektronik, duke e bërë atë transparent dhe duke shkurtuar edhe kohën, edhe kostot për të gjithë. Sa më shumë biznese të cilat respektojnë ligjin, janë të ndershme, nuk kanë detyrime ndaj doganës dhe tatimeve, ta përfitojnë këtë status që na e mundson edhe kodi i ri doganor që ka kaluar në parlament, por gjithashtu edhe përmirësimi infrastrukturës IT dhe përmirësimi procedural që ne kemi bërë në doganë për ta bërë të mundur. Synimi ynë është lufta ndaj korrupsionit, dritja e transparencës dhe lehtësimi i biznesit. Kanë mundësi aplikimi të gjitha kompanitë, së pari për të bërë pjesë e procedurave thjeshtuara dhe pastaj për të marrë statusin e operatorit ekonomik të autorizuar. Bizneset që do aplikojnë do kalojnë në këtë filtr, por ne kemi llogaritur që mbi 150 biznese që operojnë, jo vetëm Tiranë, po edhe biznese rajonale, do mund të marrin atë dhe do mund të kryet procedura deri në shkurt të vitit që vjen. Pra deri në shkurt të 2015-ës, ne do kemi përmbyllur fazën e jo vetëm të aplikimit, po edhe për zgjedhjes së kompanive.